Nëse Prish-Ministrin Erben Ahmetaj është urdhëruar arresti me akuzën e dyshimit për përfitimin e një vile në Palas nga Klodian Zoto Ilan Fillove, edhe Prish-Ministrin Bledi Klosi ekziston një fakt që krijon dyshimet plota se ka përfituar pasuri prej bosit të Land Fillove. Me vendim numër 54, datë 27.11.2018, të firmosur nga ish-ministri Blendi Klosi, për lejen mjedisore të Klodian Zotos është mashtruar si kur leja për inceneratorin e Tiranës është dhënë për herë të parë me këtë vendim kur realisht është dhënë në gusht 2017 nga Lefter Koka. Po kështu në materialin shëshrues të lejes mjedisore për landfillin dhe inceneratorin e Tiranës, ministri Blendi Klosi ka mashtruar si kur objekti është në fazën e përfundimit të instalimit dhe gati për test djegje mbetjeshe prodhimi energjie, kur nuk është ndërtuar as sot në korrik 2023. Po kështu ish ministri Blendi Klosi ka mashtruar si kur firma Integrated Energy BVSPV e Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit kanë bërë konsultime mjedisore me banorët e zonës në Sharr, Vaçarre, Kombinat dhe si kur kanë marrë miratimin prej tyre. Në raportin e lejes së dhënë, Klosi ka mashtruar si kur mbetjet nuk ndotin ujin e pishëm, si kur është bërë matja mjedisore në ajër, dhe sikur gazrat helmues që dalin nga djegja e mbetjeve janë dyherë më pak se standardet e përcaktuara nga Bashkimi Evropian, kur inceneratori nuk është ndërtuar akoma. Falsifikim tjetër në favor të Klodian Zoto ose me pasojë kundër shëndetit dhe jetës së banorëve të zonës është ky. Për inceneratorin i ka dhënë leje mjedisi të tipit A31C, leje mjedisi të tipit B31B, leje mjedisi 32B, leje mjedisi për shfrytëzimin e ujit të basenit Erzen dhe leje për depozitimin e hirit plerave në zonë të banuar, kur inceneratori duhet jetë 25 km larg qendrave të banimit. I përmendëm këto falsifikime për t'i kujtuar spakut se pas firmës lejes mjedisore në favor të landfillit të Tiranës në muajin nëntor 2018, ish-ministri Blendi Klosi ka marrë vilën numër 69 në kompleksin Green Coast në Palas, regjistruar në emrin e Dritan Shako Hoxhës. Nuk është rastësi që përveç kësaj vile, pas firmosjes së lejes mjedisore të inceneratorit të Tiranës, Blendi Klosi ka marrë dhe apartament numër 81, kati 12, me sipërfaqe 368 metra katror tek Park Gate përballë Fakultetit Ekonomik, të cilën e ka në emrin e tij, ku sipas çmimit të deklaruar 1700 euro metri katror rezulton me vlerë totale 625.000 euro e ku banon aktualisht. Ndërsa vila në Palas i Marr, që Klosi e ka regjistruar në emër të Dritan Shako Hoxhës, për llogaritet me vlerë 700.000 euro, fakti konstatuar dhe nga agjentët e BKH-s, të cilët kanë marrë dëshmie të dhëna konkrete për çdo vilë tjetër në këtë kompleks, kur shkuan për të zbuluar vilën e ish-gruas Erben Ahmetajt. Edhe firma ndërtuese e shit se ka deklaruar te BKH se vila numër 69 në Palas është e Blendi Klosit, maskuar pas emrit të Dritan Shako Hoxhës, por këtë vilë spak nuk e quan indicie për përfitim nga Klodian Zoto, siç e quan vilën e ish-gruas Ahmetajt. Edhe nëse këto dy pasuri nuk janë bërë dhurat nga Klodian Zoto, pas firmës së lejes mjedisore false, spak ka detyrimin të hetoj se ku i ka gjetur Blendi Klosi 1.3 milion euro për t'i bler ato, kur prej 22 vitesh deputet e 4 herë minister deklaron të ardhura vetëm pagën e ti dhe të gruas shefet e të vëklam, ndërko që çdo ditë lë miliona lek në për kazino. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.